Ndodhemi në dukanin e Moriçarit në Shkodër, këtu ku me 26 shkurt ka kaluar shtetasi 28 vjeçar, i cili rezultan tashme i prekur me koronavirus. Mjekja Dhurata Hysi thotë se ky shtetas nuk është kontrolluar kur ka kaluar për shkak se Firenca nga vinta e për Italisë nuk ishte në listën e kuqe të zonave të prekura me koronavirus. Personi ka kaluar me datën 26 ora 1:20 e natës. Jo, nuk është kontrolluar ai person, nuk është kontrolluar nga ana personelit. Ana personelit shëndetësor. Nuk është arsye është sepse nuk ka qenë personi vinte nga një zonë e cila nuk u përfshinte në zonën e kuqe. Absolutisht ka ditë që kontrollohen të gjithë personat që vinë nga Italia, të gjithë personat, meqense filloi një zmadhim i hartës së kuqe. Të gjithë personat e tjerë që vinë nga Italia drejt Shqipërisë tashmë po kontrollohen në rast se janë të prekur me koronavirus, shpreh shefja e epidemiologjisë Dhurata Hysi. Jo, nuk kemi pas raste të dyshuara, kur raste temperaturë subfebrile, sigurisht ne i kemi marrë kampionin dhe i kemi dërgu, mund të jemi në pikat kufitare të para që kemi dërgu kampionin në Institutin e Shëndetit Publik. Po, sot ka arë një autobus nga Italia, Milano, janë kontrolu komplet, janë zbritur të gjithë. Mjekja Hysi të regon se si veprohet në rastet kur mund të ketë dyshuar me koronavirus që kalojnë pikat kufitare. Në rast se ka një të dyshuar, sigurisht ne jemi të lidhur online me shërbimin e Institutit të Shëndetit Publik dhe në kohë reale ne veprojmë, mund të marrim kampionin dhe e dërgojmë në Institutin e Shëndetit Publik bazuar në të gjitha masat e biosigurisë të punonjësve që marrin kampionin. Masat në pikën e kalimit kufitar të Moriçanit janë shtuar, ndërsa po ashtu edhe stafi mjekësor është 20 katerori i pranishëm për të kontrolluar të gjithata që vijnë nga vendet e prekura me koronavirus.